E mbani mend Zelishin tek shtëpiake, shikoni që ndryshim drastik ka pasuar. Seriali Shtëpiake të Dëshpëruara ka qenë shumë i ndjekur pak vite më parë, kur u transmetua në Shqipëri dhe troqi me njerë vëmendjen e teleshikuzve historia e katër femrave kryesore të serialit. Njëra prej tyre ishte Zelishi, e cila përshkruaj gjithnjësi moderne e shkathët dhe shpesher i bënde teleshikuzit të qeshin me veprimet e saj. Mirë po, në jetën reale, Zelish, emri i vërtetit së cilës është Evrim Solmaz, nuk ngjason fare me Zelishin. Aktoria 45-vjeçare është e martuar me një trajner kungfuje dhe ka një djalë me ta. Në jetën reale, Evrim nuk e pëlqen fare jetën luksoze si Zelish në serial, por në fotot që poston në rrjetet sociale, aktoria shfaqet shumë e thjesht. Roli i saj i fundit ishte në Ertugrul, ku luajti disa seri, ndërsa aktualisht aktoria po i përkushtohet jetës familjare.